A ka trashigu ndo njëri nga fëmit talentin për muzikë? Po, qika në trënaj. Qika? Se gjalli alo i vogël, alo tre muj. Po, ta me. Po, qika i kënon kongët, edhe i manë men shumë kongët. O, kresha po, shumë, i vogël. Po, shumë të kongët e fëmive, i manë men, ua, po më që ditë. Edhe tash, halo si ka 2 vjetë, po fletë edhe Shqip, edhe Anglisht, dhe më thonë kuptën të dyjat. Fantastik. Edhe gruja me punën shumë me to, zakonisht tash, ja kam su, po mënot mi jam su numrimin, numrimet i din mirë, din me thonë sa vjetë i ka, din me... Edhe ka qurella ti ka po, trashe gu po, prej ti, edhe kresha i vogël, bre, kresha i vogël. Po, e ka edhe hije në nusës tame, por gjithashtu, it takes two to tango, thujnë. Ah, qutëm. Je babaj një djali edhe një vajzë, qëfar babe është kresha? Po ma mërë me nga që shumë i mirë. Nuk përdu me, s'përdu me livdu vetën, jo, jo, tregona. Diska, mënona me konë babi mirë, mënona me konë të e marë parasysh që edhe prindët e mi në konë shumë të mirë ndaj meje, mënona me bo ma mirë tash se prindët e mi, edhe pse nashtë është një task shumë i vështirë, po për mu është një krenari, ajo përgjithsia që e kam për fëmijët. Realisht tash na ka ndodhur mi pas 2 fëmijë me një periudhë më pak se 2 vjeçare, domethënë një vjet e 8 muaj janë nërmjet fëmijë. Bol po t'lak maj. Po e kena pas pak si sfidë, po gjithsesi na ndihmojnë ndihmën familjet tona që për kujdesen bashkarisht atë me neve njëkohësisht për fëmijët, po edhe na nuk e kem problem, për shembull nëse Erzinës i bjen natën më qu me djalin kryesisht, unë e qonan me nxez edhe e marë përsi për fëmi deri sa të qohet dikush tjetër i familjes, ta shpizom nëse jem të mishë të vjera jeme, apo nëse jem shpe nona jeme, po. E ta një muna unë me vazhdu me fletë edhe pak, po, është ajo... E përshkruve një situatë ideale. E, është sakrifica që ja vlerë mas shumë ti, është më përkujdes për fëmit. Se të ke funit, kur ndesëm na, kërkur s'ka me thonë, e la kerrin, e la shpini, e la tokat, e la këto, e la ato, po këtë kalë me thonë, e la grun, e la fëmit, e la... Kalë me t'i përmen, që ta që ajnë vlera e vërtet e jetës tonë. Edhe na e kemë obligim, e kemë hak me eduku fëmit, me mësu fëmit, edhe me shkollu fëmit. Sepse të parë tonë e kanë pas që të cenë të mangët, përshka këtë rëthonave që jënë konë, nuk dojna me fajsu kërkon. Se letë është me gjyku, së ne këmë vrejtë, na si shëshni e kena zakonisht një shprej, ja, ata për para ja kanë bo kështu grus, ata për para ja kanë bo kështu djallit, se kanë leo më shkollu, kjo, por nuk jena konë në atë kome, këpër rëthona që shumë. Në qëfar rëthona ka njëtu edhe pse kam bo? Në ato rëthona, për shumë, në edhim shumë mirë që 70% shqiptarëve në vitin 60 nuk kanë pas mish me hongër të shpia. Edhe kur thëm 70% e kam fjallin, me Shqipni, me Kosovë, me Maqedoni, me Malzi, me Qamëri, e me Kosovë Lindore, krejt shqiptarët kudo që janë, do me thonë, nuk kanë pas mundësit, me pas një, ta thëm një kusht elementar për jetë.